Ana, të fenë kokë. Mino me ikutë mua, ikutë mua. Pronarja i gjelit tashmë të famshëm në Francë, Maurice, doli triumfuese nga sala i gjyqit, ku e kishin dërguar fqinjët e saj të bezdisur nga këngët e ti herët në mëngjes. Rasti i Korin Feso, e cila u padit për ndotjen akustike që shkakton të gjeli i saj, mbushi titujt e partë të gazetave në të gjithë botën dhe u konsiderua si treguesi qartë i tensioneve mes banorve rural dhe pronarve të shtëpive të pushimit. Gjykata në fund i dha të drejtë natyrës dhe i njohu gjelit të drejtën të këndoj gjatë ditës. Maurice fitoj dhe paditësit tani duhet i paguajnë pronarës të ti 1.000 euro dëmsh përblim. Askush në fshatin piktores Koleron nuk ishte ankuar më parë për Maurice-in, deri në momentin kur ngjitur me shtëpinë e Korinës, erdhën një çift pensionistësh të cilët e kishin bler banesën për të kaluar atje pushimet. Duke parë shqetësimin e tyre, gruaja kishte bërë lloj-lloj përpjekjesh për të ndaluar këngën e zhurmshme të gjelit, duke përfshirë këtu edhe vendosjen e fashave të zeza në kokë për ta bërë të mendonte se ishte ende nat dhe dita nuk ishte zbardhur ende. Por më kot, asgjë nuk funksionoi. Dy pensionistët të Jean-Louis Biron edhe ai vet ish fermer, si dhe shoqja Joël, pretendojnë se gjeli i zgjonte çdo ditë në orën 4 të mëngjesit.